Tre ngjarja me gjithmonë shumë e rëndë. Babai me gjithë dy djemt e vet kanë ardhur për t'u larësh. Edhe kanë treshur njëri tjetrin. Është mbytur i pari, ka vajtë për të një mori dyti, të tre s'kan ditur not, dhe i katri, djali tjetër s'kan ditur not, dhe kanë mbytur njëri tjetrin. Këtu fatkeqësisht ka pasur disa gropa që janë bërë në kohën e bërjes së hecit të banjës, kanë marrë dhe ato gropat janë të menjëhershme, këputen menjëherë dhe ata kur janë futur për t'u larë nuk e kanë ditur dhe kanë rënë direkt nëpër ato grova dhe kështu kanë tërhequr njëri tjetrin, kanë dashur ta ndihmojnë njëri tjetrin dhe s'kan arritur dot se ta. A do të kishte tabela informuese për këto grova aty? Shiko, tani liçeni është nuk është për tabela informuese. Liçeni është i thellë i gjithë, nuk mund vësh tabela, është i gjithë dihet që s'do të hyn njerëz që s'din not. Ata kanë hyrë dhe faktikisht nuk lahen në liçen. Ne patrullojmë ne si shërbim zerfiks edhe dje këtu kemi qenë, në këtë vend kemi qenë deri në darkë vonë se kemi një gomone që patrullojmë vazhdimisht, bëjmë edhe mësime treguese edhe fatkeqësisht sot erdhëm, jo se do ta shpëtoni, po sot nuk erdhëm. Qëlloj keq, shumë keq për ta dhe për familjet e tyre. A duhet të ketë roje nëse tani në sezon veror? Po nuk është për roje, nuk ka, nuk është plazh këtu që të ketë roje. Këtu s'lahet njëri fare. Thjesht ata kanë ardhur o për peshë, kujt diun janë larë. Nuk lahet njëri. Një mesazh për qytetarët që po na ndjekin. Një mesazh në mënyrë absolute, një që s'dinot nuk do të futet, sidomos në për liçenë, që liçenat janë shumë të rrezikshëm. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Faleminderit.